Si një nga shumë provat që Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim i paraqitën Komisionit të Ankimimeve dhe Sanksioneve në betejën e tyre ligjore për të shpallur të pavlefshëm rezultatin e zgjedhjeve në 9 qarqe të vendit, ishin gjurmët e gishtërinjve që zgjedhësit lanë më 25 prill. Nga të dhënat e gjeneruara nga këto pajisje që mundësuan identifikimin elektronik të qytetarëve, para sa ata të votonin, rezultoi se 878 zgjedhës e vendosën gishtin më shumë se njëherë, që jo domosdoshmërisht do të thotë se ata votuan më shumë se njëherë. Nga një analizë ende e papërfunduar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pasi nuk janë përfshirë të dhënat për tre qarqe, ato të Lezhës, Kuksit dhe Dibrës, dyshimi është se kemi të bëjmë me një rregull të shkelur nga ana operatorëve, administruesit e pajisjeve të identifikimit elektronik në të gjitha qendrat e votimit në vend. Rezulton që në shumicën e rasteve shenja e gishtit lidhet edhe me numrin e identitetit të operatorit që ka operuar në atë qendër votimi. Në rastet më të shumta i takojnë pikërisht operatorit. Të dhënat Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do t'i referojë në prokurori. Operatoru do të duhet të shpjegojë arsyet e vendosjes së gishtit më shumë se një herë për të vërtetuar nëse është ose jo një gabim njerëzor. Organi akuzës do të shqyrtojë edhe pamjet nga kamerat e sigurisë për të parë nëse ata kanë votuar disa herë apo thjesht kanë lehtësuar procesin. Ngelëm e mendimit që në shumicën e rasteve është kryer me qëllimin e mirë për të mos penguar dhe për të mos krijuar rradha në qendrën e votimit. Me gjithë këtë parregullsi të pritur të zbatimit për herë të parë të teknologjisë, pasi edhe shifra prej 878 rastesh në mbi 1.600.000 votues nuk e çon dot drejt ndryshimit rezultatin, pajisjet e identifikimit elektronik pamundësuan problematikat të së shkuarës. Pamundësoi të votuarit në qendra të gabuara. Rreth 180.000 raste rezultojnë nga qendërzimi të dhënave, ku teknologjia ka orientuar zgjedhësin në qendrën e duhur, sepse është paraqitur në qendrën e gabuar. Dhe janë mbi 1.000 raste ku teknologjia ka identifikuar tentativën e votimit të dyfisht. Me mbylljen e ankimimeve të PD dhe LSI në Kolegjin Zgjedhor, KQZ do të dalë me një raport përfundimtar mbi suksesin e përdorimit të teknologjisë në zgjedhjet që në 2021-shin taksa-paguesve shqiptar i kushtoi miliona euro.